Në valën e aludimeve dhe si pas purimeve të ndryshme, me shumë gjasa këtë sezon të Big Brother VIP do të drejtoj Letion Ligjo. Por së fundmi, Arbana konfirmoi se do të rikthehet në ekran së shpejti. Dyshimet se ajo mund të moderojë edhe këtë sezon të Big Brother VIP janë rikthyer, pasi në një foto që Letion Ligjo ka postuar në Instagram, krah bashkëshortes e tij Sara Hoxha, Arbana Osmani ka komentuar me dy emoji në sy të zemra. Gjithashtu me një rishikim të Instagramit të saj dhe të Letionit, ata tashmë ndjekin sërish njëri tjetrin. Kështu mbetet ende e pazbuluar kush do të prezantojë këtë reality show këtë sezon. Dhe se e gjitha kjo shumë mediatike, është një taktikë për vëmendjen ndaj programit, i cili gjithmonë ka luajtur me surprizat.